Ndeshjet e Nations League gjatë këtyre muajve kanë shërbyer edhe si një rrugëtim indirekt drejt botërorit 2026. Rezultatet kanë pasur një peshë të rëndësishme në renditjen e FIFA-s, e cila do të jetë ajo që do të përcaktojë ndarjen e vazave të skuadrave në shortin që do të hidhet me 13 dhjetor në Zyri. Formati kualifikueseve bën që tashmë skuadrat të ndahen në 12 vazo, nga të cilat do të përzihen emrat e ekipeve që përbëjnë 12 grupet, që do të jenë me 4 apo 5 skuadra. Në bazë të këtyre rezultateve, Shqipëria është pozicionuar në vazën e tretë, ku janë të pranishme edhe ekipe si Irlanda, Finlanda, Gjorgjia, Maqedonia e Veriut, Islanda, Irlanda e Veriut dhe Malizi. Kosova ndërkohë është vendosur në vazën e katërt, ku thuajse janë përcaktuar të gjitha skuadrat me përshtim të Bullgarisë, që kanë dhe shanse për të ngjitur një vazë më lart. Interesant është fakti se ekziston mundësia që Shqipëria dhe Kosova të jenë në të njëjtin grup.